Në selin e partisë në Tetovë, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim zoti Ali Ahmeti priti në një takim më shumë miqësor ministrin e punëve të jashtme të Austrisë, zotin Sebastian Kurz. Kryetari Ahmeti falenderoi ministrin e jashtëm austriak për vizitën në selin partiake të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe në shenjë respekti për gjithë kontributin Austrisë për shqiptarët në 100 vjeçarin e kaluar i dorëzoi një dhuratë të çmuar. Ministri Kurz theksoi që Austria është mike e Maqedonisë dhe do të mbështet tërësisht integrimin e Maqedonisë në Bruxelles, duke shprehur gatishmëri për të ndihmuar këtë proces jetik për vendin. Kryetari Ahmeti theksoi që nevojitet ndërhyrje e fuqishme ndërkombëtare në kontestin midis Shkupit dhe Athinës, sepse pa të kaluar çështjen e emrit, Maqedonia nuk mund të antarësohet në NATO e as të fillojë bisedimet për antarësimin në Bashkimin Evropian. NATO sjell paqe të qëndrueshme, stabilitet dhe siguri, por edhe garanton marrëdhënie të shëndosha midis dy komuniteteve shumicë në vend. Berlini, Bruxelli, Vienna, Londra dhe Parizi duhet të angazhojnë në sa më shpejt që ta bëjnë Evropën të tërë dhe kontributi i Washingtonit nuk do të mungojë gjithashtu. Rreziqet globale të cilët po i hasim sot në anë të ndryshme të botës duhet vetëm të na shërbejnë si sinjal për të vepruar më njëherë në drejtim të integrimit të Maqedonisë në NATO dhe Bashkimin Evropian.